Selam aleikum, miqtë të dashur, jemi duke i kalu këtë ditë të bukura të Ramazanit dhe sot do ta përmendëm shumë shkurtimisht një ëmbëlsirë prej ëmbëlsirave të Ramazanit, po dhe të jetës në përgjithësi. Një ëmbëlsirë që nuk e prish agjerimin, mirë po e ndreq atë. Kemi të bëjmë me përmendjen e Zotit. Zoti madhreshëm thret në Kur'an dhe thet: "Ja ju lidhina amenu udhkurullaha dhikran kathira." O ju që keni besuar, përmendni Zotin me përmendje të shpeshtë. Gjithashtu Zoti në Kur'an thot: "Edhkuruni edhkurkum", më përmendni mua në mënyrë që t'ju përmendi edhe unë ju. Andaj ta zbukurojmë dhe ta hijshojmë agjerimin ton me përmendjen e Zotit. Kudo që t'jemi, në shtëpi, në rrugë, në shkollë, në punë, kudo që t'jemi, ta përmendim Zotin pa ndërprerje. Është edhe kënaqësi shpirtërore, po është edhe një sevap i madh. Andaj lutem Zotin e Madhreshëm që gjuhët tona të jenë të njohura me përmendjen e Tij në formë të vazhdueshme. Allahumma amin. Wassalamu alaikum.